Jemi lënë harres të plot nga bashkia dhe qeveria, kështu shprehen të moshuarit e qytetit të Shkodrës në ditën e tyre në 1 tetor, që shënohet si dita e të moshuarve. Ngesa e hapësirave ku këta të moshuar duhet të kalojnë ditën dhe pensionet e vogla janë shqetësimet kryesore të kësaj kategorie, që vazhdojnë të mos ketë vëmendjen e institucioneve të ndryshme. Vesh kemi lek pak, një ata duhet me thonë vetë. Me 150.000 lek që me bo. A me hangë buka, me ble i lasha, me pagu drita, me pagu ujna. Lënë ma zdore për këtë dëri. Keqë më vjerë me thonë, po realiteti ishte është. Ne jemi, si me dhënë të gjallë, po ju në 10 pjesë, kemi për natë 80 vjetë. Kush e qanë kokën për në e tashin? Hajnë lape, lape kështë kotë, kërkojnë, si me thënë, me fitu diqka nga ne. Po, që do të është? Ska kush. Kur s'ka një vënd do më në këtu, për shëllë si domino, plejtë. Kur ka një kur fëmi tanë, jashtë, që am pjetë për tjerë. Mu kujdes në kujdesin, për shumit që presin në i vetë me bua në i fije, me po atë diqka, për nuk në përfjetin. Asë bashkia, asë qeveria, që që në kena me të në hares. Pas të hers kena pas për krahje nga bashkija së kërkun, ku dëshën pension, ke dojnë tension. Edhe nuk ka vëmenje mo për moshat e treta. Nuk ka një ambient që të lujë njëzit domina apo shaha apo në gjonë, po lujnë tu e bojnë zhurë muni në rësë. Në si pleqë, kim me dashtë, që e to kalujem kohën, me në bati që ka me lujtë domina. Dhe stollet ne kanë prishkejt. Ka pa përmduaja kjetarja, po që di që po bëndash. Pa shëzën, së pëti bjenë nërmen, kërkuj për një e në gjalla dhe e këmar bat. Të braktisur edhe nga fëmijet e tyre, këto të mëshuar kalojnë pjesën më të madhe të ditës pranë Shatërvanit para bashkisë Shkodër, dërko që kërkojnë më shumë vëmëndje në pjesën mbetur të jetës e tyre.